Krishtiun Gjall. Do përpiqem që të prezantoj temën e përgatitur nga profesori Nikolas Cirevelos. Edhe ky PowerPoint do të vinë në mënyrë të përmbledhur të temës duke jetuar së bashku një botë pluraliste, shfaqja e rëndësisë së dialogut ndërfetar dhe ndërkulturor nëpërmjet predikimit dhe edukimit në Kishën Ortodokse. Prezantimi paraqet bashkëjetesën e njerëzve të besimeve të ndryshme fetare që dihet që nuk është një fenomen i ri dhe në këtë bashkëjetesë ato gjërat ose ato dukurit të rrezikshme janë dhuna dhe fanatizmi dhe këto nuk bëjnë gjë tjetër veçse kërcënojnë këtë bashkëjetesë. Por për të trajtuar këto në mënyrë më efektive na nevojitet predikimi dhe edukimi sipas Kishës Ortodokse. Qëllimi kryesor është të nxjerrë në pak kushte teologjike të pjesëmarrjes së Kishës Ortodokse në këto dialoge ndërfetare dhe këto të realizuara nga faktorët e komunikimit të kishës janë predikimi dhe edukimi krishterë. Metoda që përdoret është komunikimi njerëzor dhe komunikimi në veprim. Dialogu ndërfetar në histori. Po të hedhim një këndvështrim, ne do të vëmë re që në shkrimin e shenjtë kryesisht në dhjetën e vjetër, dalohet shumë qartë prezenca e Krishtit dhe të apostujve në marrëdhënien e tyre, në predikimin e tyre, në takimet që kishin ata me njerëz në kultura të ndryshme edhe në besime të ndryshme. Gjithashtu dhe njerëz të tjerë janë përfshirë në, si të thuash, në kultura edhe në rryma filozofike të ndryshme, edhe etrit e kishës të cilët nuk bëjnë gjë tjetër, përse ndjekin shembullin e Zotit tonë Jezu Krisht, janë përfshirë edhe ata në rrethana të tilla, do me thënë duke kontribuar në një bot të gjerë, në një bot me shumë kultura dhe me shumë fe. Një rast konkret është përmendur Shën Grigor Pallamaj dhe Nikolas Hatzacin. Format e dialogu ndërfetar janë prezentuar në dy, janë takimi zyrtare në përmjet përfaqësuesve të feve të ndryshme, gjithashtu dhe dialogu i komuniteteve fetare si dialogu jetës ose dialogu jetës. Takimi zyrtare ndërfetare çfarë synojnë? Ato synojnë bashkëpunimin dhe interesin e përbashkët, drejtsinë sociale, bashkëekzistencën paqësore, zhvillimin ekonomik, bioetikën, mbrojtjen e mjedisit, gjithashtu edhe të luftojnë rrymat ose faktorët e fanatizmit fetar dhe fundamentalizmit. Dialogu në komunitet ose dialogu veprimit. Kjo formë e veçantë e dialogut fokusohet në trajtimin e problemeve të përditshme. Ai synon të kuroj dyshimet fetare ose konvencionale dhe të jap fund paragjykimeve dhe stereotipeve. Kisha Ortodokse, dialogu ndërfetar dhe misioni në botë. Ne duhet të dimë që Kisha Ortodokse këto dialog që bën ka synimin e dëshmisë, të kujt dëshmie, të besimit të së vërtetës ortodokse, të dëshmoj pajtimin fetar me frymë pajtimi, me frymë bashkëpunimi dhe të dëshmoj besimin. Dhe ky besim nuk është thjesht besim në fjalë, por është ai vaj i besimit që duhet të përdoret për të qetësuar, për të shëruar plagët të tjerëve dhe jo për të rindezur zjarre të reja urrëtie. Këtë e thekson shumë qartë kryepiskopi Anastas dhe mund ta gjeni tek sinod tek qarkoria e sinodit të shenjtë të madh që u mbajt në Kretë në 2016. Kushte teologjike. Për të marrë pjesë në këtë dialog, ne thamë që do të bëhet dëshmi dhe që të bëhet kjo dëshmi njerëzit duhet të njohin shumë mirë kushtet teologjike dhe kush janë këto kushte teologjike. Njerëzit të cilët do dëshmojnë atë Perëndi që ekziston, atë Perëndi që është dashuri, atë Perëndi që bën njeri për shpëtimin e çdo njeriu, që na fton të gjithëve të marrim pjesë në mistere dhe kryesisht në liturgjinë hynore ku ne bashkohemi me të, edhe mos të mbetemi aty, po ta vazhdojmë këtë funksion liturgji pas liturgji, siç e thekson dhe kryepiskopi Anastas. Dhe rol të rëndësishëm në të gjithë këtë dëshmi luan fryma e Shpirtit të Shenjtë. Për çfarë bëhemi ne pjesëmarrës në këtë dëshmi? Për ta përcjell ungjillin në të gjithë botën, duke e përshtatur në gjuhën, në kulturën dhe në të gjithë përfaqësimet shoqërore të çdo populli. Dhe kjo s'është gjë tjetër, është veçse teologjia ekumenike, që mesazhin e ungjillit e mban të pandryshuar, duke e shprehur atë në rëndësinë kulturore të çdo kombi. Kështu që kisha
nuk mund të prezentohet veç se ndryshe, por vetëm si një familje multikulturore. Dialogu ndër fetarë ka një karakteristikë të veçantë, duke ju bashkuar, duke ju përmbajtur disa kushteve. Nuk mund të kemi dialog ndër fetarë pa patur respektin, pa patur vullnetin e mirë, pa patur maturi, përulësi, dashuri, shpirt paqësor dhe solidaritet në praktik. Predikimi dhe heterogeniteti. Si që e tham që predikimi dhe edukimi luajnë një rol të veçantë në dialogu ndër fetarë, këtu ne na vinë ndihmë dhe kanalet e komunikimit për ta përcjell këtë predikim dhe këtë edukim. Na vinë ndihmë mediat sociale, do me thënë që ne ta përcjellim këtë mesaj në mënyrën e mundshme të çdo personi, të çdo niveli edhe me kanalet e mundshme që edhe bashkohore që vinë ndihmë, që të arrihet një dialog i hapur me të gjithë dhe të krijojnë ato kushtet për një kultur solidariteti dhe një kultur bashkëpunimi. Që si qëllim ka të shuajmë rreziqet, të shuajmë dhunën, të shuajmë çdo formë krimi dhe të përballojmë fundamentalizmin dhe fanatizmin atje ku është i dukshëm. Predikimi, theksimi dialogut ndërkulturor dhe ndërfetar si një formë dëshmie, siç e përmendëm më parë. Ne i shikojmë shumë qartë shembulli i Krishtit në Ungjillin, në takimin që kishte ai me samaritanen, tek parabola e samaritanit të mirë, tek ngjarja e Pentekostit, në sinodin e parë apostolik, gjithashtu edhe te predikimet e apostullëve, kryesisht apostull Pjetrit. Hulumtimi me mesazhin e Krishtlindjes. Për sa i përket fushës së predikimit, është bërë një hulumtim 50 vjeçar mbi 125 predikime dhe është parë që 5% e këtyre kishin atë hapjen ndaj kulturave të tjera edhe ndaj frymës misionare. Predikimi modern, çfarë duhet të bëj? Duhet të kultivoj kushtet për një dialog me tjetrin, me të ndryshmin dhe të bashkëpunoj për përpjekje të përbashkëta. Për çfarë? Që të ndërtojmë paqen, të jetojmë me paqen. Edukimi krishterë dhe dialogu ndër fetarë, si do me thënë do kultivojmë të rinjtë, do edukojmë të rinjtë, që të arrijnë të kenë një dialog ndër fetarë, dhe në çfarë mënyrë, çfarë pikpamje teologjike dhe shembuj historik mund të tërheqin interesin e këtyre studentëve, duke i lidhur ata me jetët e tyre. Edukimi fetar modern duke të krijojë, siç e tham, kushtet që nxënësit të rinj ta zbulojnë rëndësinë e dialogut ndër fetar dhe ndër kulturor, duke njohur mirë pikpamjet teologjike dhe duke marrë si shembull ata shembull historik që e kultivuan bashkëpunimin paqësor dhe duke i përballur në mënyrë të dur traumat historike dhe konfliktet fetare. Edukimi krishterë dhe dialogu ndër fetarë, çfarë do të synoj? Ai do të ndihmojë të rinjtë ta zbulojnë njohurinë, ta zbulojnë vetë studentët duke ta zbulojnë vetë të rinjtë dhe studentët njohurinë duke u bazuar në jetët e tyre, të mësojnë si të mësojnë, edhe t'i lidhin njohuritë e reja të tyre me jetën e përditshme. Dhe këto vijnë, për këto gjëra vijnë në ndihmë qasjet pedagogjike dhe kush janë të teknikat moderne që shpesh të rinjtë i dëgjojnë edhe në orët e mësimit, janë mendimi artistik, puna në grup, të mësuarit me anë të eksperimentit e të tjerë. Kurrikula për edukimin fetar, këtu është parë një, është hedhur sy kurrikulave të klasës 9 edhe të vitit 2 gjimnaz, kryesisht në Greqi, edhe është parë që i referohen temave të natyrës pluraliste fetare të botës moderne dhe dialogu ndër fetar, gjithashtu është theksuar edhe prania ortodoksëve në dialogu ndër fetar edhe komunikimit ndërkulturor. Këtu vjen në ndihmë edhe një program multikulturor evropian që është Educate dhe qëllimi kryesor është që të ndërtohet elasticiteti kundër radikalizmit dhe polarizimit përmes edukimit fetar. Konkluzioni, siç e përmendëm shpejt dhe besoj qartë, teologjia ekumenike mund të jetë një shkencë e frytshme e hapur ndaj problemeve të shoqërisë. Çfarë zëri është ajo në shoqëri? Të prezantoj Perëndin që u bë njëri, përse që njeriu të bëhet Perëndi, do të thënë të arrijë qëllimin përse ka ardhur në këtë botë. Dhe si, ajo duke përdorur predikimin, edukimin, të gjitha mjetet e komunikimit, qasjet pedagogjike, teknikat e ndryshme, për çfarë? Që të luftoj çdo lloj krimi, çdo lloj dhune, ashtu siç e përmendë kryepiskopi Anastas, që çdo krim në emër të fesë është krim kundër vetë fesë. Dhe çdo formë dhune në emër të fesë dhunon në çdo kuptim vetë fen. Asnjë luftë nuk është e shenjtë, vetëm paqja është e shenjtë.
këtë kush na mëson. E thuhet qartë në shkrimin e shenjtë, lum ata që përpiqen për paqen. Kështu un po ulem me këtë mesazh, paqja dhe pajtimi është misioni të krishterëve. Faleminderit.